Ali Bey, Sully. Did you change it? Buyurun misafir. Një tjetër, zotire Zbate. Si jeri? Një tjetër. Që kene munduar këtej, Salaga? U bën kohë që s'na ke shkelu në shtëpi. E edhe për një halë. Ju qëmë të falur abunat së liu. I duhem para. Sodi, të kam më i qa, mos ta merë në qaf. Se s'të kemi bërë dhe nëjë të keqet, e? Bunat së liu. Bunat së liu në tje dhe kalëzëve të komunistët. Që janë të abrejt në zilë nëshme. Unë bëra si më thanë. Dhe tani po bëj si më thanë. A e diti se komunistët në kanë tatuar me 15 milion frangari. Dhe se afati kësti të parë, po mbaron? Ku t'i gjemi të aparat, tani? Edhe mua mi morën livadet. Tani do nga marrin edhe togate. Pa manëre, sot, jam, po nuk kemi, në beson përëndin t'i veçjabim, shpirtin t'i apim. Po nuk kemi, o nuk kemi. Digjo, të kam rëgja. Se mik të kam patur, mik të kam, po këto më bete, mos mi bëj. Mos mi bëj, se do marrë në qapë. Jubilerëve ju vjen të pështirë nga era e opingave tona. Mirë. Shti them buna së liut. Sodi, shko shiko punë të ne të falë, sodi. Ma në bjenë qavë se imi allegji. Ja zëtë ju qoftë. Ndëgjoni këtu. Kafshoni gjuhën për këto që ju thash. Se do t'ju rjepim lëkurën. Are, sodi! Dale, dale! Pare, po të kam mikër, mikë të kam. Po për këto ma bete besoj, nuk të mbajtë dhe në shpirë. Ha, sol qenja, sol gjarë prierë. Ai poshtë, ai poshtë. Është bërë spion qëni i qëni, dëgjon ti, se qiko qëfar sa jonë, që të vej pastaj të akazvejt e komunistët. O, po, po, shna gjeti neve. Po ti qa ke këshurë, bje, qa ke se t'ka i kur qere a fare? Ha? Baba, na morin qafë. Bëm gabim që e përzumë. Se, dale, pritë. Nuk do t'na e falë bunat sali u këtë. Pare, s'patë. Po e herë vetë orbirë. Pështë kam kalzuar një gjë, baba. Kam pasur frikë. Frikë? Ti? Jo vetëm Solli. Por edhe unë kam qenë vjetë. Tetor. E një këtë Rezbat Bey. Si nuk e një, zoti Bunac. Me Aristotelin kemi qënë bashkë në normale. Ta pa ta thënë që atëre, mor Aristotel. Të mos nga të rëshën këto punë. Këtu lahen dë gjitha. Në vërdet, këtu do të lahen dë gjitha. Ja ku u poqëm, more biri i zmeqarit që harrame paqit bukën. Ta kemi pasur borç. Borç, po ku lahet ajo me atë që më ka gjetur. Ju tatë, edhe ti,
Jeni rritur të ku në more faqezi. Të kam patur si nip. Pa më thuaj, more qëni, biri qënit. Si do li gjanit tim biri, jadhit. Nuk të kam parë. Nuk ishe ti në Gjinaruk, kur ma kapën dhe kur ma vratë? Isha për e kur e vratë. Po përse, more bukshkallë, përse? Ti e kishe si tëndin. Me komunistët ishe. Si s'tu dhim se t'u thoshe një fjalë që t'a lironin. Përse, more tele, përse ma vratë jadhit? Jadhit si bërë i pësoj. Dhe ti, muri të i parje the me bukshkatim. Kështu, ha? Kështu o mori qarë për i lazajve. Sa të lili i ti të gjitha. Ngorë dha lash. Bëjasha po teshe. Bëjasha. Nuk bëjasha asgje. Krimet e jallit i ti në gjithë. A i leutuart me qakun e popullit. Eshtë! Më kanë lënë mua të të gjykoj. Nuk e nojnë qikë frikë, se plumin nuk të kursej. Sol Lili do të marri hakë për të birin. Ta dish? Qenë ke bërë gogja mash, more Sol Lili. Sol Lili, nuk e për të sosur mua bete sosi dhe, he? Nuk në për të punë. Ja tani. Nuk i dridhe dora Sol Lilit, ti shtyp kokën një gjerpri. Shumë je fshehur, more Sol Qeni. Edhe ti rëzbat bej. Por nuk kini për të shpëtuar drejtësisë së popullit. Në ritardën ngordni. Ta dini. Ik. Mbathje, se duhet të shohë se si i tërëmësh frikës, mori Jezit. Do të shtiju nga mrapa, të shohë se si do t'i dredhosh plumit. Mbathja! Po të dredhora, lerje në tjetëri edhe punë. Nuk e kemi zakon në partizanët të vritemi duke ikur. Fjallën e fundit! Komunistët nuk pendohen. Populli do të varë në litar të gjithë ju qenërit. Po këtë s'ma kështë e zanë? Po që të thosha? E si vajte? Erën dhe më muarë në fermë. Të muarën? Po këta? Dinjë? Si kur ta dinin... Ama kështu që në ka punë, unë që kanë bërë mirë qenit. Pa vishu? O bura vishu dhe shko me njëherë të amdi caka. Baba, që ke orë ti e gjena e njeri, unë ti nisim ca para buna caliut. O bura! Nëse me këte që po bëjnë komunistët, se kanë të gjatë. Edhe me atë shejtani solin e ndrekin, si bie hunde ati e një miru. E po, si tjetë thënë, o birë, këta po në rjepin lë kurën edhe. Mërë veshti, e diti, 6 milion franga në kërkojnë ti dorëzoj pas nesër. E pra, po së lëvizim nga mori lumi. Daj pa, ha? O bura! Hajtë! Në fshatin Magaj, janë meremetuar 15 shtëpi dhe 3 kasolle. U grumbulluan dhe 135 top trarë. Dhe 135 top trarë.
Pa zyre ta ti me vej. Gori. Pa, si urdo në shumë të marë. Ja, e tani. Spiro. Më bëjnë që gati logaritë të taq tilit, i kërkon shokët të bërë. Taq frutit, thuj më mirë. Do se ne ka marrë shokës këmërë. Ka shkuar ta në kohet kërë baza. Më takoj dhe mua sot që në më njësë. Vjore. Kur ju imbaron në fati dorëzimit kostit parë? Pas nesër imbaron. Pas nesër imbaron në fati dhe pra libe i vragën, zoj zojn dhe halunjën. Në mos i shlefshin, do të fillojmë sekuestrimet si pas ligjit. Ta i tili me shoklet shkojnë të ankojmë ku të dua. Ama në gori, për kokën të ndë e i thuaj e tiroj e së mos të një lëllarë dorëgjesët. Nuk për në në rejatë fare që të punojmë. U ka hyrë zekthi me amane e dermane. Po nuk ka as aman as derman. Logarit janë të paqme, do t'i paguaj një për një si derat. Gregori. Më falë, shoku Skënder. Erdha për dosjen e taq tilit. Dosjen e taqit? Po. Pse? Na ka kërkuar shoku Tomor. Ka shkuar të ankohet, si shduket. Ka shkuar të ankohet tek shoku Tomor? Aq mirë se s'ka. Ma tjetë të shkoj se regullon të mërgjikat. Ma si se s'ka mbaruar akoma punë. Faleminderit. Këto zoti ta që i në regullike. A i në punë si bankës i ka katranosur si ka mundur. Shoku të morë, ta ti me të vijen duke u bazuar diku, se në ty mi mund të bëni shtetoni, po kjo nuk është e drejtë. Të drejtën e dim më mirë se ju, zoti ta që. Ja pa të shojmë ato logaritje të uja. Po, 2.300.000. Kësti i parë 1 milion deri në 6 mars të vitit 1925. Në regullë farë. A e dëgjove, zoti Taqi? Më 6 mars do të paguash kështin e parë. Shifrat që ka caktuar komisioni janë logaritur mirë. Po logarit e bankës të regojnë në krendryshe, shoku të më. Shuma që kam ati e shpes para. Ne ju dojtë adini. S'kemi pasur me në të grumbullojmë aqë tolë. I kemi bëru shekumbu. Se aqë dini. Po ku mund t'i gjej 1 milion deri pas nesër? Ke pasur dy dyqane manifature, zoti Taqi. Virgjine pazari dhe si përmarjen dajlan të peshkut. A i në punë si i bankës që të kalëshuar këtë paqavure i dikto, logaria bëhet fare kolaj, prandaj gjej parat edhe paguaj tatimin. Po nuk kam, dhe nuk kam për t'i paguar. Do një shpirtin, mereni. Unë do të shkoj të ankoj më lartë, që sështë e drejtë. Kësh ka të rrim! Gori! Ku kujton se shkëtuaj më qenë? Po kjo priti, atyre u ka hyrë zegali dhe jam bërë si të tërbuar. Digjo këtu, as një lëshim. O të paguaj në një për një parat që i kanë vjetur popullit, as s'ka! Bardi e zoj i zoj t'i gjetën tretën e qeme Florit Fsheur. Kurse një horë atje në bankë, në lëshon dëftesa që këta nuk kanë parat të depozituara. Pa ma që roni nga banka të borgjes me Suze? Në kanale, Gjoni. I pa të thënë që atëherë e shokut Latif Boro. Po është njëri i ndershëm, tha pra ndaj e mbani. Ore, dhe gjosh të the mund t'i e jo Latif Boro. Mora vesh? Nesër të cikteriset nga banga. Do t'gjim njëri tjetër që ta qojmë në vend të ti. Meri, të thërita që të mos guxojnë të vinë. Ankesa t'ila s'ka. Të paguajnë parat në mos sekuestrimin si pas ligje. Qfar, shokucaci t'i e shejsh jam i zen, nuk pres njeri. Ashtu e ka një pun kjo shoku Toma. Ju kanë tatuar rënda? Thoni se nuk keni as një grosh. Por të në qetë me Flori i keni groposur 300 disa ku. Zotërim, iqë një dorë nga këto manovra. Ne nuk do t'u lem. Po,
shoku të morë, për që ne unë me floririn? Paguaj atërë, skankes. Pash mësues muzike kjo shoku të morë. Qëpar, qëpar? Jam një mësues muzike. Kam qënë në Prishtinë, në kampin e përqëndrimit. Si, si, jeni mësues muzike? Po. Ju kanë tatuar rënd, e? Mua! La falë shok, të mora për një gata bordjezët. Po urdroni, ulloni. Si e keni punë? Kam bërë një këngë. Po, dua t'i shërbej pushtetit popullor, me aqë sa të mundem. Dua të ngrepandën e qytetit. Po, të ketë muzikë darkave. Muzikë me këngë partizane. Ke bërë një këngë? Po. Dhe do që të ngresh bandën e qytetit? Pikërisht kështu. Pashi. Pa ta shojmë njërë që këngë ke bërë. Nga shumë e bukur. Apo jo, Gori? E ta si? Dëgjo, unë nuk di nga punë të muzikës. Po kjo që ke bërë armësus më përqe ka shumë. Në të shkollë i pëmësim. Në shkollën fillore, të përroj. S'kam tre javë që kam filluar. Po ku banon? A i ke familjen këtu? Jam veqarë. Banoj vetëm. Më kanë liruar një dhomë aty në shkollë. Po ku ka dhoma shkolla tek proj? Dy salat më dha janë aty. Më kanë liruar një kthim që shërbente për qirinë të kishës. Mirë jam, shoku të morë, mirë jam. Atje? Pa ishta urë, more, shoku mësus, çdo më thua se të kanë liruar. Jo, kjo nuk ishtë në regullë fare. Mere këtë? Edhe shko tek shoku Skënder, të të japin një dhomë për të qenë. Për atë punë e bandës do të bisedoj unë. Këngën që ke bërë ta mësojnë të rinjtë e qytetit dhe ta këndojnë darkave. Bukur, shumë bukur. Pas ke bërë një këngë shumë të bukur. Faleminderit. Tani nuk po ju marrë më shumë kohë. Tunja ti ta. Dhe ke fashizmit. Liri e popullit. Për cilë e gori. Thank you.
Apo ja që lakën të gjitha më regurojnë. I thëmë pushtet popullor këtë, e shë ata. Po si, po si. Të tavolinën që oni të karoca e madhe. Ju doni këtë mos hamari, me dhe këtë. Si ullë. Pa e qëjmë në karocën të ullë. Kjo s'është e drejtë, s'është e drejtë. Kjo është shkatrim. O, sot, mama. E hu. Sa heri kemi thirur edhe ne zotit më i zonjë, po, nuk në ka dëgjuar. Kishit gjë? Nisoni. Apuni gjuna, të apim rrugë zonja dhe se jam për urë. Ili! Zoni shtëpi. Faleminderit që kukori. Të naroj pushteti. A gëzosh? E gëzosh? Faleminderit, faleminderit. Si qeveria plashkat e Belerë. Qa plashkë? Po për nërë po qa plashkë. E vrace, që ke këtë pasuri? Për kova? Po ku bëjmë për kova këto? Nuk i shese si janë bërë? Do t'i qoj të kova që ti ketë për qerepa. Hajtë nja tjeta. Nja tjeta. Ecë. Prishe qerja. Qeni, qeni të re. Prit, prit, be, efendi. Se pa ti thënë dy lafe, nuk mi i këndot. A të pa ta thënë se do t'i paguash një dita katona? A pa ta thënë? Ja, ku ma more të keqen, more dhe psezi e dhe psezit. Ga hundë do t'i nxjerësht të gjitha ta dish. 30 vjetë në rope. Po dhe ti ama na more të keqen. Rrrr, hadi, be. Rrrr, qeni salahanave. Ta gëzo shtëpin, Gjabalus. Faleminderit, more bërë. Dijo. Heqini këta. Po pse, Gjabalus? Heqini, heqini. Nuk më bëjnë lazë mua këto, more bërë. Thank you.
regull. Shkoj. Gjoni ato shkoj të manë gjithë perë në shpi? Jo, jo, nuk duha. Ashtë mami. Guni, a ti se mami t'jarë një për në lunat? Ajo ka për t'i qe për shumë bukur. Goni, s'ke kështu? I pas ke qarë fare. Mirë, mirë, ti qepë të të fatë e tani. Po pëse kërën? I vjen turp, mami, se është vjetën me brek. Mirë, mirë. Po këtë kushta ka qepër? Ka qepër babi. Babi ka shumë punë. Pra ndaj duhet të ndimosh edhe ti. Ti e regullon dhomën? Po, edhe unë edhe babi. Po robat, kush i lan? Babi. Mirë, sot do ta rregullojmë dhomën bashkë. Ngrehu tani dhe mos kitur nga unë. Tani do më ndihmoni që të dy që të lajmë dyshemen. Merrni dy kova ndëngani dhe më bini ujë. Hajt. Të shkoj sapun pepeve dhe mbulisave të krevateve. Gjerë sa të vi babi, i thajnë tek soba dhe je u porosin, mirë? Mirë. Do një të takoni pa tjetër? Po të mos dojë nuk vijet deri këtu. Prisni një minutë. Shoku të marë, kërkon takohet me Julia ti Bora. Po mirë të vi. Të një djela. Nuk i kemi mirë punët bashkë. Sa gjera s'po venë si duhet. Po ti ullu njëre në thuaj si e si shkon. Pastaj kalon kritik. Më kanë thënë që i zënë shumë e punë, prandaj dhe nuk dori shumë. Ti mirë se erdhe Latif Bora. Punë kemi, po edhe kjo punë është. Si e ke halin? Ja, kam atë që me sa njerës nuk posileni mirë. Pushteti ka tatuar rëndi sa njerës dhe për i shkatron. Ja, që au konfiskuar.
Mua nuk më ka ardhur hiç mirë që ca gjëra po bëhen ndryshe nga çdo që bën. Ka një komitet partie për këtë shokolativ. Ka edhe një byro. Megjithatë çdo njeri ka të drejtë të sugjeroj. Po mirë. Me që pas ke gjëra për të thënë, na i thuaj. Ja, unë kam këtë. Ju me të dalë urdhëresa për tatimet, më caktuat mua kryetar të komisionit. Dhe unë e bëra punën ashtu si menduam ne. Pse nuk u morë parasysh vendimi ynë, po duhet me një vendim tjetër? Po unë të thira dhe të thash se vendimi që mori komisioni ishte një vendim oportunist. Se si do të pranonim ne që në qarkun ton nuk ka asnjë njeri për të tatuar? Përse të kthemi prapë te kjo gjë? Sepse gjuhën më nxjerrin mua njerëzit tani. Ku je Latif Bora, më thonë, të vunë mjeftarë dhe të ruan mjekrën? Më tepër se kjo duhet na dhëmbë interesi partisë, shoku Latif, i popullit. Nuk mbrohet autoriteti njeriu duke mbrojtur një gjë të padrejtë. Për atë vendim ne na hoqën veshin nga komiteti qendror. Edhe ty pak më tepër. Si është e mundur që të sillesh kaq butë me ata që i kanë pirë gjakun popullit? Kujtojnë ata se ne ambar, se ne nuk uadim alish veçë. I dim, i dim, si u majmën me manifaturën, me bereqetin, me vajgurin e me kripën. I ngrinin çmime ditë për ditë, se thoshin hipi çmimin Durrës, hipi çmimin Itali, dhe shkundën popullin fukara. Tani le t'i nxjerrin parat e vjedhura, t'ia kthejnë popullit. Se ti e di. Nga do t'i gjej parat pushteti ynë, kur ata e kanë grumbulluar Floririn dhe e kanë futur në dhe. O nuk janë nga ata këta danët. Nga i copë dyqanë kanë pasur dhe kanë fituar ajsa për të mbajtur familjet e tyre. Edhe Alibeu, vetë Qipliku dhe fermës Lovë dy dyqane dinga me malë. Virgjine pazarit të dritit e ka pasur monopol. Kripën Vajgurin. Dhe sa i pi qmimi i dritit, manifaturës, kripës e Vajgurin, nuk e dim ne? Po edhe i rënoj lufta. Bomba shkatroj dyqanin. Pasta edhe ne në ndim në kanë dhenë. Na dha po si në fund të 24-s. Si në fund të 24-s? Dyqanin bomba ja shkatrojnë shtator. Kurse ato 5 kacile i dhanë tetor. Se helbete e budalasishte. Partizanët po hynin në qytet dhe ka që mëndi pati aji që të duke iste e donë të luftën. Po unë them se qëbëri që kur hyri Italia dhe këtej. Sa Verdushka ka futur në përqype. Të mbrosh këta njerës do të thot të biesh në oportunizm. Edhe këtë ta tham edhe kur erdi shoku Astrit, po ti s'pas ke marrvesh. Çfarë të marrvesh unë, se dash kam të mbroj pasanikët? Ore, thoni më mirë se arruat Latif Borën atë bëni. Kur derdhe gjaku dhe unë luaja kishtin, bënde Latif Borën. Kur se tani nuk ja kini për pesë dhe mund t'ja anulloni ato që të mund. Po nuk ja anulloj unë. Prit, prit. Kush jemi ne dhe kush je ti? Ushini ju? Ju zot zyra tani. Kurse Latif Bora ka qeni këmsës. E me që këmsa nuk u duhet më, sepse lirin e fituam. Ju të lapsi tani, shini si të doni e bëni si ta kini qefin. Këmsa na duhet, edhe tani. Por jo t'ju fërkojmë kratë spekulatorve dhe tregtarve. Ore, mblith mendjen e mos i lësho fjalë dveresie. Shokët që janë në përzyra, kanë qenë dhe ata të këmsës, jo vetëm ti. Çdo të thuash, ju zot të zyrat, shini si të doni, bëni si ta keni qefin. Ç'na diti neve? Ç'e diti pushtetin popullor? Mos ke kujtuar se do të përzinim ca bejlere, do të binim ca bejler të rinj? Latif Bora, Latif Bora. Partia ta bëri thirrjen si kuadri i vjetër ushtarak që ishe, të bashkoheshe me luftën për të çliruar vendin, si çdo patriot. Jo të të bënte bej të rinj. Po ti sa erdhen qet, na kërkove kal. Tani riri e në nëzjerë kokë kë, kalyt, që nga prekur në sedër ti, se nuk po të pësi. Në vënd që të vish këtu dhe të bësh autokritik, për atë që bëre me komisionin, na i dhesh në sunë. Mare tani i thoni shfar të doni, Latif Borës. I thoni që nuk vend që pregja je pse jo. Atë nuk e themin, por këto pun duen parë jo me sedër të smurë. Mendoj më mirë dhe do të bindesh se po vepron nga bimë. Me po mirë pra më falë që të bezdisa. Latif Bora! Je në zyrën e sekretarit partisë këtu, dhe jo në pjetore në shefit Kasharit. Këto ishte thash, mendoj mirë. Ti gjithmonë ke pasur zorë të kesh ti kembi kokë. Kapetan. Vetëm të dish një gjë dhe vare vëth në veshë.
Gjithë e cilin nga ne ka një bikok. Partin. Shkoni. Çështjen tuaj do ta shoj. Rri, babari, janë ato të gjenjës. Bëjnë qmilime në krypës. Jo, jo. Nuk më duke nga krypës, i këta. Janë si këte, ore. Nga deti. A, jor, baba. A krypës, ja. A krypës. Vdekur, hanko alime, nuk ka vdekur, s'des kolajon. I mate i mgjyshe ka përcivit, qini dhe unë do t'a ka përcivit. Dizmojnë cigaret. Më patë thëni ndjeri avokat Federico. Më patë thëni varfi. Do t'vi një kohë, më tha, që këtë sërën ton, këtë kasën ton, komunist do t'a rjepin kështu, si kjenin. E ja, ajo kohë, ku të vej më keqë. O, këtë dua, ma të pjallët. Ku të vej më keqë. Se që fliku në e muar. Po, shtëpit në e muar. Ta një kërkojnë 15 milion të atim. Po, shpirtin o dhoj, shpirtin dhoj, o qenë, o kriminel. Marë po, hajti në lehatë të ato që përbënë komunistët me nea. Mos me qaj, moj ti. Pravojsh, moj, mos me qaj, ti. Mos me qaj, moj, ri. Mos mua këro mua. Kur ke dorë, dhe s'ti të marrë shak. E që na dujt me kjo jitë? Të biti e tri në saraj e tona, dhe unë të ngosë këtu në këtë grasht. Më mirë vdekjen. Vdekjen! Vdekjen! Mos e të lëshoj nervat, moj grua. Ri, moj zonjë, ri. Dhe të argalize dhe ta. Qapa qullet. Po jo, jo, se atë janë. Edhe qifliku, edhe malje gjeje, janë tongat. Nuk vdesim kolajne, or jo. Ndaj të themë, më i krua. Mbaje vetën. Mbaje se... E di kjo qanë. Halë ishtë tani, baba, se nuk kemi gjë prej gjeje. Dhe në qovë se nuk paguajmë tatimin, komunistët kanë edhe burgun, po edhe plumbi për të lipset. Nuk kemi bukas për nesër. Hajde, punon në kanal, më thonë. Do buk, ja kanali. Mosu zotë, kjesë. Mosu zotë. Se da, kë kastë a jonë, më tregua një kastë, butaleqë. Ku ta tinim në pashët? Ta këshim ditu së të vijin punët kështu, me grusht, me grusht atë këshim dhe parat. Vesh mos vinde kjo ditë. Po aljatët, Muhammad. Shbëjnë më këta, shbëjnë këta. Jo. Ore, se shmësat za fjallë, Muhammad. Avo ka të mdiju. Qëar gjëti? Po, baba. Unë blodhëm brëmë në shpina avokatit disa dhe së të rëson. Të tatuarit dhe të shpronsuarit. E bërë i avokatit këtë? Po, duan që të vete unë të tira. Të vesh, mirë. Të vesh. Neve vetëm ndërhyri aleatve mund në shpëtoj, mirë. Ose më në iqë këtë punë. Për nesër e kemi lënë. Pa qëratën.
Oh, që ratër. Kripsi. Kripsi. U mua më duke si kur është më tërë. A deti. Jo, baba, jo. Kripsi. Regulluar dhe pastruar kështu. Ja, emri mund i bashkimit e të fatua. Kresa pantalonat e një kosh dhe babi, dhe mi qepi mami i bashkimit. Po ti këtu? Po ti. Për ndërë, thamë se shia ndërë. Nga dole këtu? Jam për Tiranë. Me lanë këtu të presë derë sa të vi makina. Po pëse në Tiranë? Me kanë emëruar në punë atë. Ku? Instruktorën komitet qëndror të trenisë. Po shiko? Të dhe thënë vajtë lartë, e? Se shoku gori, ke ndo një vrejti? As pak, për kundra si shoku jetë. U bën ka që kojshë më kemi pak. Më tha dikush që ka qenë Sarant. Që kur më roj lufta. Më caktuan me punë rinje. Për indrit në fshat janë? Në fshat. E po tani, të porosisim diqka për gjitha këto. Usta, nasil dy më bërsira. Erdi! Po të isë për një fulla zgje për vete? Isha kryetar i zyrës të tatimeve të jashtë zakonshme dhe shtetësime. Kurse tanim kanë caktuar në një zyrë për problemet e reformës agrarë. Gëzuar jetë. Gëzuar. Si të shkojnë punat? Punë me të lashe shumë. Nga njëherë më duket se punë të luftës ishin më të thjeshtë. Armikun e kishe balë për balë dhe dirën se shbëjë. Kurse tani? E që nga të gatruar a shumë këtë punë. Nuk të shkon të qahesh. Njërë nuk për qahesh. Po ato punë dhe tua të rinisive. Ja, të shohim tani. Më duket edhe mua ca vështirë kjo punë e rej. Pa, ma nuk qahesh. Do më nëhet shumë e makinën. Si të them, ata shokët më thanë sa të furnizoheshin me benzinë. Kush e di kur e bie rasti të takohemi përsëri. Mbase vin ndonjëherë këtej për punë të rinisë. Dhe do të më kërkosh? Po. Shkoj. Shkruaj diçka? Po? Më shkruaj.
Rukë të mbarë. Miru pafshë. Miru pafshë. Si arë më thë ke me kamion ti? Do mësajt, arës do mësajt. Do mësajt, do mësajt. Më shkoni kështu, doktor Mihali? Në Tiran, kam një telegram për një vizit. Telegram? Komandant. O shoku Sula. O si e shoku komandant? Si ke lodhur gjë këtej? Ja kemi punë më dost. Ti si je? Mirë. Si të vëmë punë? Birin gjë fare, ja si që shë. A i lukë një kratë. Edhe jepi një forca, ha? Shok, komandant, do vishti pim nga një kafe bashk? Mos ma prish, për kokën tënde. Kemi një qorë këtu, po ama kafe t'i bën shumë të mirë. Mirë, s'po t'a prish. Falem dhe. Hajt. E galoj mirë, t'u shokusurë. Dhe që mua m'ka pëlqyër gjithmonë jeta me shok. As gjithë s'kam qenë unë parë. Po jeta tani po mësoj zanat? Êshtë gjë e madhe kjo shokëria jo në shoku, komandant. Si të ati, eh? E madhe është rust. E madhe. Të ke qenë rusta. Në shti do të më thua është një gjeti, shoku Sulo. A është e vërtet ajo puna Hitlerit? Thonë, se një police pas kërka parë të vdekur me sytë e ti, bashkë me të shoqën në një palatë, se si a thoshë në emrin, morë në Berlin. Kështë edhe një lajmë i tilë. Po nuk dhjetë në është i vërtet. Dalë në është i se dhe mua se besohet kjo. Stalinia kishte bërë penë, gjallë vdekur kishte thenë, atë Hitlerin duat masinë këtu. Në është i si e pa kjo polici edhe nuk e pa me njëri tjetër. Thonë që e ka parë duke u djegur ku fomën e ti. Edhe u bëshkrumbë, e? Po, po. Mish një riu t'i gjithë ta mamë si pishë. O shoj du një anë qeni. Duhe rje për dhe ka sverë kona. Me gjithë që një mendje në shtiti, shoku Sulo, më thotë se do t'jetë gjallë jeziti e do t'jetë fshirë në një vrim. He? Si të odi? Kuj dirë? Bas edhe është gjallë. Ne kapshin, ne kapshin, na t'jetën baba Stalinit, ja ku e ke jezitin. E, roba Staline. Si e dënjaja jo. Baba Stalini po vjeb dërë më fashiste. E një këtë? Baba Stalini. Aman pos më dhe o shoku komandant. Të keqen rusta pos më dhe. Mere. Mere rust. Falemderi shoku Sulo. I ka tani sempre tu stai. E po, natë në mirë, shok. Natë në mirë.
sferigisht në kokës. Partia i merë masat për t'i ndrequr njerëzit. Kam dëgjuar lajme shumë të hidhura. Po. Ne na shpronësuan dhe na kërkojnë të paguajmë 15 milion për fitimet e kohës të luftës. Na kanë futur në inkasodë dhe na thonë të kapim kazmën, po të duam të hambuk. Kjo është prehje e cinizmit, Raskamadhe. Kështu e kanë bërë klasave në fuqi në të gjitha revolucionet, s'është gjëre. Është pikërisht në kjo urrëti dhe ky cinizëm që çuan Marie Antoinette në giotinë. Po, zotin Maluka. Ju këtë imba se nuk e ndjeni, po ne u shkatruam plotësisht. Êshtë e të mërshme. Ne nuk kemi armiqë. Nëse kemi kapur pushën kundër partisë tyre, qëfar duan nga ne? Emi asë njansë. Nuk është arsye tim kë. Këto janë gënjeshtër e kalamajshë. Ti e njëri që mërë vesh nga sociologjia. Për proletariatin, të gjitha klasat që i kanë shfrytzuar, kanë kapur ose jo pushkën kundër ti, janë klasa armike. Edhe ju jeni armiqë. Dhe ja ku po ja them, se Kosa do të bëhet gjithnjë e më të mëshme. Së shpejti do të më vijë rradha mua. Unë këtë e di, jam i përgatitur. Unë jam avokat. Birbeu dhe armiki proletariatit. Çdo të duhem unë ligjeve të reja. Unë ato ju urrej. Ata do të nxjerrin avokatët e tyre dhe mua do të më japin pokazmën. Logjika është e thjeshtë. Çdo gjë është fare e qartë. Për shpunë jeni munduar deri këtu? Ju vazhdoni të jeni mik me Mr. Darandin? Po, vazhdoj të kemi. Kuptohet në kushtet e reja. Ju besoj që e dini se komunistët s'para i kanë qefë englesët. Ata i shikojnë me dyshim edhe njerëzit që shoqërohen me ta. Dhe aq më tepër me një nga përfaqësuesit e misionit englez, siç është Mr. Darant. Po, për juve, unë do të bëj diçka. Si është puna? Kam sill një ankesë. Një farë peticioni. E ka hartuar avokatë ju në Amdi Caka në emër të disa familjeve si e jona. E kemi firmosur të gjithë dhe i drejtojmë i misionit englesë. Thelbi kërkesës sonë është i qartë. Komunistët, me gjithë këto masa që po marrin, synojnë të shkatrojnë ekonominë e vendit. Ne i lutemi atë misioni që të ndryjë pranë qeverisë komunistëve, që taksat që na kanë vend të mos paguhen. Kërkojmë gjithashtu të kthehemi në shtëpi tonë. Zoti Razbat, ju kam mik dhe do t'u flas hapur. Duhet të them se ju që të gjithë jeni treguar fare naiv. Unë do të jap peticionin Mr. Darantet. Po, çfarë lëvërtie do të keni ju nga kjo? Do t'ju them një gjë që ju duhet ta dini. Anglezët nuk mund ta detyrojnë qeverinë shqiptare të kthejnë në rrugë paqësore atë që komunistët e fituan me luftë. Domethënë pushtetin e tyre popullor. Është pikrisht kjo që po na heqin nga duart komunistët, pushteti që kishin. Anglezët janë gati të na ndihmojnë, por në një rrugë tjetër që është krejtë natyrshme. E duam pushtetin ne. Atëherë të drejtojmë armët dhe ta marrim. Në qovë se a krisim ne, do me thënë, në qovë se ne e kryojmë një situatë të brëndshme për këtë punë,
Atëherë anglezët janë plotësisht gatshëm të krijojnë një situatë jashtme, bile duke ndërhyrë direkt me flotën e tyre. Po a mund të bëjnë gjëra të tilla tani, zoti Maluka? Vdekja është njësoj e sigurt. Çfarë lajmë shkeni për Bunat Salium? Ka disa ditë që u pan shenjat e tij. Na ka rënë në dorë ndonjë fletushk. Flitet për një përgatitje. Është e vërtet? Po lëviz diçka. Do të vinë edhe juve ca bere. E gjithë puna është mos na lejë zemrën këto çaste vendimtare. Po ju jap një këshill prej miku. U a thoni dhe të rëtuve atje. Lereni lutjet dhe peticionet. Peticioni më i mirë është kjo. Po kemi mbetur pak. Jo, dhe aq pak. Do të rini din të ranë? Besoj edhe nesër. Atëhere, e në të kunë nëse mbrëma, rrëth orës 10. Eshtë fjala për kontributin që duhet japim që të gjithë ne për këtë çështje. Kush rrit duar kryq në këtë kohë e ka të humbur davan. Në sinqerisht se ka që vetëm një miku mund t'i flitet. Për ato që ka bërë familja juaj për ne, u jam bëzhli të rjetën. Fol më hapur, Qanur. Presim të zbarkojnë anglezët. Kur? Së shpeti. Ju duhet të ndihmoni Bunat Salium. Vetëm të Kris. Nuk durohet më. Atëherë, nesër mbrëmë. Dhe natën e mirë. Natën e mirë.